kishte diçka më ndryshe nga moshatarët e tij. Pasionin për të modeluar. Ardi Kilmendi është vetëm 3 vjeç, i cili po çmend rrjetet sociale me pozimet e tij para aparatit fotografik me plot stil dhe talent. Fotografitë e tij në Instagram të lëm pa fjalë dhe si i tillë prezanton edhe kreacionet më të reja të disa markave të njohura në botë. Ardi është 3 vjeçar, jeton në Zvicër me mamin e babin. Ardi karakteristikat ose karakterin është e ka, do të thonë karakter, është karakter i fortë. Nëse thot diçka jo, atëherë është vëzhgon mja thymenden. Po gjithsesi me të mirë edhe me lojna kështu arrim gjithmonë ato që dojmë. Ardi prej si ka linë, do më thonë një mundu, Ardi më dojë gjithmonë bukur. Pa marë parasysh, a okon shpe, a okon jashtë, a okon, ku do që okon, Ardi ka po, a linë gjithmonë e kom pas, ato vetë, ashtu, Ardi më dojë gjithmonë bukur. Pa marë parasysh, ku ashtë. Edhe, normal, kur kam fillu, do më thonë, ja kom njësë të kombinu sendet, nuk e di, nuk e bëj ato se... E kom, nuk e di vetë, vjen ajo që ja, i kombinuon sendet edhe shtu, po krejt u konë spontan, nuk u konë se e ku mbo me plan. I've been infected with restless whispers and cheats that manifested in words and the lies that you speak. I've been infected with restless whispers and cheats that manifested in words and the lies that you speak. I've been infected with restless whispers and cheats that manifested in words and the lies that you speak. Në fillim kom desh vetëm i rujt fotot, ka pas shumë dhurata edhe që të më thonë ato dhuratat që ja kanë bo kur ka lindë Ardi, kanë ardhë shumë dhurata, shumë roba dhe më thonë të ndryshme edhe fillim thashë këto ma mirë është mi bo foto edhe mi rujt, adin t'i kam fotot bile me po, adin qka ka pas dhe qka ju edhe tana i publikojshan në Facebook edhe në Instagram, po në Instagram jem pëlqy ma shumë edhe që ju konë fillimi jo, se kom do është me bo në me domos Ardin model. Po kur ka fillu nuk pëlqy edhe kështu a i vetë më thonë e kanë marë, kanë shpërndo faqet edhe kështu ka fillu krejt. Do më thonë vetëm i rujt fotot, nuk okon se dëshira janë ose mendimi janë me bërë në foto model. Nasë të mirë përkund razia i e ndrën, të të më të komu bo doktor edhe nuk e ka do më thonë atë mendin të foto model ose nuk e di. Po fotot në gjithë si a i pëlqen shumë, i pëlqen me dojnë foto. I vogel, do më thoni ka pëlqy foto, ka liju me vesh edhe me ndru s'disa rënditje, edhe si fillim unë e kom vendosë fotot, vetëm mi rujt, edhe jo me bu Ardin model, ose se kom besu që shkon ka cilark, po fillim i fotot, i publikoj isha në Facebook, pastaj e qela Instagramin, aty u fillim të pëlqy shumë, edhe shumë po që i kanë të hopë fotot e ti, edhe aftu e pova se duke me bo diqka ma shumë. Mas parti, Ardin, do më thoni faqe, më kanë shkru se e kom pas Instagramin privat, edhe më kanë shkru
privat më kam thonë, a bën një foto të ardhit me shpërhap në faqet tonë. Edhe ajo ka qenë duke thash jam buaj, nuk e di tash ku marru saksisht emnin. Kur e ka shpërhap ajo, e para, do të thonë ka marrë dhe një mens fashion ofertë. Edhe si fillim, normal këtë shpisë edhe kështu s'kishin qefë, t'ishin nuk e marrin foto në ardhit edhe publikuat foto në ardhit edhe nuk e kam ditë se unë isha ndjeni. Po, mas andej, ju tregova, thash, me ndije temen, ardi, jom ka i leja i mi marrë edhe kum hap Instagramin, nuk kërë më privat, prej aty t'kom fillu gjë dit foto. Gazeta e parë që ka marrë ka qenë 20 minuta, aty o dalë në faqen e parë. Gazeta dhe më thonë o konë fëmija i parë që ka arritë në gazetet matë madhe në Zvicër, si do mos një shqiptar në Zvicër, me dalë në faqen e parë në titull gazetes edhe ka që madhe. Prej aty të ka nërë interesime, do më thonë mas 10 minutave, me njerë gazeta Blik, do më thonë e Zvicërës, ka kontaktu, ka deshte dhe ajo më marë, ardjen. Po edhe shumë gazeta tjera, do më thonë, e keni po, ka pas prej Francës. Tash për tash i ka shumë kontrata, ajo ma e kryesorja që është me Kingfluence, atje në Zvicër, aty do më thonë punon me shumë firma, me shumë firma. Do të më i dërgojnë roba prej shumë firmave, thiret do më thonë Rich Boy, është firma që i dërgojnë roba, kjo i reklamon ato do më thonë vetëm një tag, New Balance po ashto ka fillu mi dërgu shumë patika ose sandalet ashtë ato që që kanë, ka pas edhe prej Kardashian Kids. Ardhit i njës dita kështo, qohet me nxesiret edhe si qohet dhe më thonë hanë me nxes edhe lunë pak, tane e din se është me pijama edhe thotë mami sot, a kemi foto, a po veshë me tesha Spider-Man ose Batman ose qa i pëlqen ati edhe nëse është koha mirë edhe na pështatët kena mundësi mi bu foto, atëherë i thëmë jo ma përshuja mi bu foto, bojmë foto, bas fotove, shkon lunë ose qka lezon fa libri ose qështu luen atë fëmive, do më dhënë hanë me nxë, dreken, mas dreke flen, së mas dite flen, është aloj vogel. Vetëm 10 minuta ose 20 minuta në ditje edhe për krejt ata që kanë mendu se ardhi nuk naqet, nuk lunë ose ja kushtëzojmë jetën ose i hupi femnia, femiria, jo, aja nuk është. Ardhi është fëmi shumë i lumëtur, shumë, dhe më thonë gjithmonë është i knaqet me gjithë shka edhe normal nuk kërkon shumë, nuk i ka ato dëshirat e veta që ashtë më dhoja, po sa do që asena mundon gjithë aspekt një aplotësu. Ka shumë t'interesum, po normal, na si prind du t'me këshur qka është mirë edhe mës mu dëmtu ardi në asë një mënyrë, se ka shumë kërkesa ku lypin ardi më shku me orë
me sfilu e kështu në ato nuk e pranojmë se ardhjo halo shumë i vogël edhe nuk po dojna, qështë me thonë, me a fry zemrën në shumë njëra.